listens to his father and he listens to his mother. He's curious as can be and he plays with you and me. Milo is our friend. Milo! Milo, Milo, do you know Milo? The friendly little bunny. Mami, të lutem Zito, po më presin shokët në park. Ja pra erdha, Milo. Ti e di që unë duhet kujdesem për Lukën sot. Mere zemra ime. Mami, shokët nuk do të më presin gjatë. Ata do fillon lojën e futbollit pa mua. Më jep vetëm 1 minutë, Milo. Tani jam gati. Thuaj miru pafshim i dashur në maj të pemës kur era fryn. Arritë, mami? Përshëndetje! Ç'kemi djali vogël? Djali vogël? Unë nuk jam i vogël. Mos ik, Milo. Nuk të pëlqen të luash me top. Oh, po! Wow! Të lumt, Milo, të lumt. Bëre një gol fantastik. Vazhdojmë lojën. Është topi yt, Milo. Ups! A mund të ma pasosh topin të lutem? Oh, Luka, ma jep topin këtu. Shokët e mi po presin. Si ka emrin ky djali? Sa lopat e bukur. Ai do ti, Luka. Do ta jap vetëm nëse ti më jep topin e bardhë, në rregull? Shumë faleminderit, Luka. Ç'kemi djalosh? Ata e quajnë Luka. Sa djalosh i lezetshëm. A je përpjekur ndonjëherë të luash futboll me të? Jo, ai është shumë i vogël. Shumë i vogël? E di që është argëtuese të luash me të vegjëlit? Vetëm mendoje pak. Ne jemi më të mëdhenj se ju dhe ende luajmë së bashku. Unë luaj futboll me vllajin tim më të vogël, edhe jam trajneri i tij personal. Tani duhet të kthehem në shtëpi. Mirupafshim së shpejti, Milo. Mirupafshim, shihemi së shpejti, Luka. E po ndërkohë që jemi duke pritur mamin tënd, unë mund të të lexoj këtë prallën. Historinë e vajzës me flokë të verdha. Një herë një kohë jetonte një vajzë që e kishte emrin Flokverdha. Një ditë, kur ajo ishte duke ecur në pyll, i doli përpara një shtëpi e vogël prej kashte. Flokverdha ishte e lodhur, pasi kishte ecur shumë, që vendosi të ndalonte të pushonte pak. Oh, ajo duhet të jetë Suzana. Këtu, Lukas. Ç'kemi, Suzana? Mirëmbrëma, Vanessa. Mirëmbrëma, zoti Luka. Ua, pa shikoni, ata u markan dhe shumë mirë. Hajde te mami shpirtim. Thuaj mamit, a u bërë çuni mirë? Oh, ai është shumë i mirë. Sa topi bukur, shumë i bukur. Milo ta dha? A e di, Suzana, nuk ka asnjë problem nëse ti do që unë të kujdesem sërish për të. Gjithashtu edhe për mua. Mua më pëlqen Luka. Oh, Luka! Po, me të vërtet. Madje unë po mendoj që do bëhem trajneri i tij futbollit.
listens to his father and he listens to his mother. He's curious as can be when he plays with you and me. Milo is our friend. Milo! Milo, Milo, do you know Milo, the friendly little bunny? Mirupafshim, Daddy. Daphne! Daphne! Mere, kjo është për ty. Vazhdo, Daphne, lexoje. Ç'kemi djema? Doni të luani me litar? Të lutem jo tani. Po. Unë doja të luaj. Shkojmë. Do të jem unë e para. Si të duash. Milo, ne pa luajmë futboll, do vi të luash me ne. Nuk dua të luaj. Ti do të ulesh pranë meje në klasë? Mirë. Mund t'i marr pak lapset e tua me ngjyra? Sigurisht që po. Oh, jo. Hey! Kthehu. Jo, prit. Të lutem, a jep letrën përsëri. Thomas, Milo, ne jemi duke pritur. Vim. Thomas! Thomas, të lutem! Nëma, ma jep! Thomas, të lutem! Pa të hedhem një sy. Thomas, kthe ma letrën! Shkojnë këta. Milo si pëlqen një vajz. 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 E kishte me ty. Mjaf tani, mirë fëmijë qetësohuni. Thomas, ma jep atë letër. Faleminderit. Me edhe Milo, tani ulemi që të dy dhe nuk dua të dëgjoj më asnjë një fjalë. Shpejt, babi, shkojmë! Të lutem, babi, nxito! Milo, më prit pak pra. Babi, shkojmë! Mirë. Milo! Milo, unë pash një vajzë të vogël që të thëriste. Mund ma thuash emrin e saj? Daphne. Atëherë, Milo, më thuaj, atëre zemra fort sa herë që ti e shikon Daphnin? Dhe do që të rish me të gjithë kohën? Oh, po. O, zoti madh, duket sikur ke rënë në dashuri me të. Edhe shokët e mi thonë të njëjtën gjë. Por ata tallen me mua. E, po tani, kjo ndodhi sepse ti e i pari që po përjeton një gjë të tillë. Shokët e tu akoma nuk e dinë se ç'do të thotë kjo. Ose, mbase ata janë të gjithë xhelos. Babi? Nuk ka gjë. E di, Milo, nuk e pse të ndjesh i turpëruar. Është normale që të biesh në dashuri në moshën tënde. Mua më kujtohet kur isha në moshën tënde. Edhe mua më ra në kokë për një vajzë. Ajo e kishte emrin Luiza. Po mami, çfarë tha? E po, edhe ajo kishte rënë në dashuri me një djalë. Ai quhej Pol. Hajde tani, shkojmë. Babi, dëgjo, nesër unë do t'jap vizatimin tim Daphnit. Jemi sigur që kjo do ta bënte shumë të lumtur Daphnin.
nice to each other. He listens to his father and he listens to his mother. He's curious as can be, and he plays with you and me. Milo is our friend. Milo! Milo, Milo, do you know Milo, the friendly little bunny? Nuk më pëlqen të shkoj në shkollë. Mirë mëngjes, Milo. Erdhi koha që të ngrihesh. Shkolla fillon pas një ore. Hajde tani çou. Nuk dua të shkoj në shkollë sot, më dhën vërtet barku. Oh? Më duket se nuk ke temperaturë. Mirë, nuk do të kënaqesh dhe aq shumë nëse qëndron në shtëpi gjithë ditën. Më beso. Në rregull, mund të rrish në shtëpi nëse do, por do ta shikosh. Nuk është shaka ti je smur. Unë dua të luaj për jashtë. Por mami, Dritarja nuk duhet të jetë e hapur. por mami, jashtë shkoj mirë. Nuk dua justifikime, Milo. Hajde, ktheu në shtrat. Je ende i smur. Jepi. Dhe unë mendoj se një gjumë i mirë përpara drekës do të bënte mirë. Oh, jo, unë nuk jam fare i lodhur. Kur dikush nuk ndjet mirë, atëherë duhet që të pushoj shumë. Gjumë të ëmbël. A fjetë mirë zemra ime? Jam kaq i mërzitur. Atëherë, eja, ngriu që të hash drek me ne. Mirë. Pica ime e preferuar. Jap. Jo. Ti nuk duhet të hash picë nëse ke dhimbje barku. Urdhra, të bëra një supë shumë të mirë me perime. Por mua nuk më thë me barku. E po ku i dihet, mund të të dhëm përsëri? Jepi, haje supën tënde. Përshëndetje, Milo. Xhudita, Milo, ishe i sëmur? kisha një dhimbje barku. Sa keq. Mësuesja na çoi të gjithëve në kopshin zoologjik. Ti do të ishe kënaqur shumë. Ne pam gjirafat dhe luanët. Ishte njësoj si në xhungël. Miru po shkoj. Miru pafshim së shpejti, Milo. Përse u shtrive kaq shpejt, Milo? Ne sapo mbaruam së ngrëni. Nëse do të fleqë tani, e nesër mja do të vi më shpejt. Atëherë, nuk të dhëm më barku? Ndjem shumë mirë. Dhe dua të shkoj në shkollë. A di se çfarë, mami? Ti kishe të drejtë. Në shkollë unë argëtohem më shumë, se sa kur qëndroj në shtëpi vetëm fare. Natën e mirë, Milo.